Okay. Kreu i lëvizjes vetëvendosja Albin Kurti dhe ushtruesja detyres së presidentes së Kosovës Vjosa Osmani kanë zyrtarizuar marrëveshjen për listën e përbashkët garuese për zgjedhjet parlamentare të 14 shkurtit. Albin Kurti, kryetari i vetëvendosjes, ka konfirmuar se ai do të jetë kandidat për kryeministër, ndërsa Vjosa Osmani do të synoj postin e presidentes. Nuk ka pengesa që na ndalin, u shpreh Albin Kurti pas në nënshkrimit të marrëveshjes gjatë konferencës për mediat. Do të garojmë bashkë në një listë. Presidenti janë në detyrë, zonja Vjosa Osmani dhe unë, ish kryeministri, me subjektet tona politike, do të na gjeni në të njëjtin vend e për të njëjtin qëllim. Ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani ka thënë se marrëveshja që është arritur sot përfaqëson vullnetin e qytetarëve të Kosovës. Osmani ka shtuar se do të punojë bashkë në frymën e Skënderbeut, rrugove së Ademjasharit. Për dy dekada vend dy është udhëhequr nga një mendësi politike e gabuar dhe për ta ndryshuar këtë, ne do të garojmë së bashku në listën e cila do të flasë me zërin tuaj, do të frymoj siç frymoni ju dhe e cila do të guxojë ashtu siç guxoni ju të dilni ballë çdo sfide. Në korrik të vitit 2020, Osmani u shkarkua nga postat udhëheqëse të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Këshilli Përgjithshëm i LDK-s e mori këtë vendim pas propozimit të liderit të kësaj partie, Isa Mustafa, sipas të cilit Osmani kishte shkelur statusin e partisë kur ishte shprehur kundër qeverisë, tashmë në detyrë të drejtuar nga Abdullah Hoti.